Zoti Kastrioti Islami. Zoti Islami, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, faleminderit. Në fakt ne sot nuk do të flasim së bashku për listat e kandidatëve, tashmë kjo është një çështje e publikuar, pse jo në një farë mënyrë në ezaurim e sipër, i kemi dëgjuar të themi të rehabilituarit dhe të pakënaqurit, janë parashikimet për rezultatin e këtyre zgjedhjeve, ato të cilat kanë mbajnë edhe peshën kryesore. Sondazhet nuk mungojnë sërish, ju vetë keni publikuar ditën e sotme, keni bërë analizën e një sondazhi, bëhet fjalë për institutin IPR Marketing, është një institut italian i cili ka bërë një sondazh për zgjedhjet në Shqipëri. Sipas këtij sondazhi dhe asaj çka ju keni publikuar, bëhet fjalë për një fitore të Partisë Demokratike e cila konsiderohet sipas këtij sondazhi pa forca kryesore e politikës në vend. Ku bazohet studimi i këtij sondazhi, por edhe analiza juaj për një rezultat të tillë? Pra, ka një sondazh që është botuar para disa kohësh, që ka marrë të dhëna në periudhën 27-30 prill, dhe është botuar në 2 maj, është mbi një kampion të përcaktuar mbi bazën e sensusit, pra është munduar që kampionit jetë sa më përfaqësues, dhe përveç gjitha të dhënave të tjera, ka dhe disa dhëna për, si të thuash, qëllimin, se si do votonin votuesit, pikërisht në datën 2 maj, dhe unë kam marrë rezultatet e këtij sondazhi, i cili ka një gabim 3.2%, dhe jam munduar t'i shpjegoj duke patur parasysh një sasi pikash në këto 10 vjet të zgjedhjeve në Shqipëri. Ka në Shqipëri gjatë këtyre 10 vjetëve një tendencë midis dy koalicioneve të majta dhe djatha, ka një hendek i cili është i përcaktuar në nivelin e 2%-it, 2-3%-it. Çfarë ndodh me studimin e fundit? Thellohet apo ngushtohet? Me studimin e fundit, domethënë po të marrim sondazhin, kjo diferencë është, domethënë 2% është zvogëluar me rreth 7600 vota, pra edhe ky hendek midis dy grupimeve kryesore, të paktën në këtë sondazh, rezulton i zvogluar, duhet kemi parasysh gabimin me 3.2%, po ka disa gjëra që unë i kam nxjerrur aty nga analiza e të dhënave të këtij sondazhi. Është një element i rëndësishëm që duhet patur parasysh. Ky sondazh evidenton faktin që rezultati 2009-s bie brenda, si thua, rrethit të besimit të rezultateve të sondazhit, dhe në këtë kuptim vërteton tezën që nuk ka manipulime, ose nëse do vërtetonte që ka manipulime, siç ka pretenduar Partia Socialiste. Për 2009. Pra, si thua, rezultatet e sondazhit vërtetojnë rezultatet e 2009-s dhe meqenëse vërteton rezultatet e 2009-s, hipoteza e parë është që nuk ka pasur manipulime. Hipoteza e dytë, nëse do kishte pasur manipulime, siç pretendon Partia Socialiste me 75.000 vota, atëherë nga ky sondazh rezulton që Partia Socialiste është zvogëluar me 80.000 plus 75.000 që mund të janë hequr, do të bie që Partia Socialiste duhet ishte rrudhur me 155.000. Pra, Partia Socialiste ose duhet pranojë që nuk ka pasur manipulime, ose duhet pranojë që është rrudhur me 155.000 vota, që është një numër i konsiderueshëm, gati me 10% krahasim me 2009, po si ka mundësi të rrudhet një parti në opozitë? Zakonisht ndodhet kundërta. Me çfarë argumentesh? Pra, nga sondazhi rezulton që është rrudhur me rreth 80.000 vota ose me 5.28%. Arsyet në këto 20 vjet kur një opozit nuk arrin të vinë pushtet ose rrudhet, janë në radhë parë veprimet radikale. Pra, Partia Socialiste ka kryer një seri veprimesh radikale. E dyta, Partia Socialiste nuk ka gjetur një format për të vendosur të gjithë aleatët në, si thua, në një pozicion motivim, pra që të motivohen dhe të grumbullojnë sa më shumë vota. Partia Socialiste ka tentuar të rrisin numrin e aleatëve, duke menduar se kështu rrit numrin e vagonave. Unë kam shkruar një artikull në 2009, kam thënë që Partia Demokratike arriti të ketë më shumë vota për shkak se kishte më shumë vagona dhe grumbulloi rreth 40.000 vota më shumë, që janë gati 4 mandate, pra 4 mandatet më shumë që ka pas Alianca e Djathtë ndaj Renzi Maj, lidhe pikë. Se të mos funksionojnë këta vagona në këtë rast, sepse këto janë parti pa histori, shumica e tyre janë parti pa histori, dhe unë do të them në mënyrë figurative, do thoja, nuk ka rritur numrin e vagonave, por ka rritur numrin e minjve që do ta gryejnë nga brenda thesin e Partisë Socialiste. Ju keni konsideruar se bashkimi është i nevojshëm, por nuk është i mjaftueshëm. Po të kujtojmë
të paktën deri 2 vite më parë, thoshit që bashkimi për SLSI është një domosdoshmëri. Pse bie poshtë kjo tezë? Jo, kam thënë është i nevojshëm, po jo i mjaftushëm, pra domosdoshmëri dhe, pra i domosdoshëm ose i nevojshëm është e njëjta gjë, dhe i mjaftushëm është diçka tjetër. Kam thënë që është i domosdoshëm ose i nevojshëm për paktin se në 2005-2009, për shkak të përçarjes, Partia Socialiste ka ngelur në opozitë, dje në zgjedhjet e 2005-2009, Partia Socialiste është në opozitë për shkak të përçarjes së të majtës, ka dhe një rezultat në 2007, ku Partia Socialiste ka qenë bashkuar me LSI-n, dhe rezulton që rezultati 2007-s, këtë nuk e themon, këtë e thonë shifrat, është më i ulët se sa shuma e votave të PS dhe LSI-s në 2005-2009. Pra, rezulton që ka një sinergji negative, në vend se të kishte një sinergji pozitive, ka një sinergji negative për shkak të këtij bashkimit. Ky është fakt, pra që ka një sinergji negative është fakt. Tani, pyetja që shtrohet është pse. Dhe këtu mund të fillojmë të shpjegojmë. Pra, 2007 ka treguar që bashkimi nuk kanë qenë funksional. Dhe çfarë do thotë kjo? Pra që bashkimi nuk është i mjaftueshëm. Që ti të fitosh, duhet që bashkimi të jetë funksional. Pse ka qenë jo funksional? Ka qenë jo funksional për shkak të historisë së marrëdhënieve midis tyre. Pra, marrëdhëniet ka qenë të tronditura dhe nuk ka arritur brenda asaj periudhe të korrigjohen deri në nivelin e votuesve. E dyta, ka një mosbesim midis leadershipit të dy forcave që janë në bashkim. Dhe e treta, nuk ka një kontratë, nuk ka një kontratë afatgjatë midis PS dhe LSI-s, ose të paktën në 2007 nuk ka pasur një kontratë. Fakti që është direkt mas 2007-s, domethënë ato shkuan bashkë, zoti Rama u zgjodh kryetar bashkie me votat e LSI-s dhe të nesër nuk vazhduan më kontratën e bashkëpunimit. Pra nuk ka pasur një kontratë dhe kanë qenë tre momente gjë që shtohet edhe për tani. Dhe unë nuk e di, të paktën nga dinitë mia publike, nuk ka një kontratë që duhet të kishte tre elemente. Elementi i parë është për korrigjuar të gjithë defektet e të kaluarës, e dyta për të marrë masa që të jetë funksional gjatë fushatës elektorale, pra që të maksimalizohen votat dhe të mos ketë sinergji negative, dhe këtu kam parasysh në qoftë se do të fitohej, si do të ndërtohej qeverisja ardhshme, dhe e treta është cila do të ishte e ardhmja e LSI-s në këtë koalicion, sepse historia në Shqipëri ka treguar, siç është rasti për PDR-s, në momentin që ti vete në një koalicion, ti rrudhesh dhe gati absorbosh nga partia më e madhe. Këto janë tre elementë që duhet të ishin diskutuar, duhet të ishin, si thua, vendosur mbi tavolinë dhe kjo është kontrata me 3-4 elementë të rëndësishëm. Kjo çfarë krijon? Kjo krijon që mos ketë besim reciprok dhe bashkimi mos jetë funksional. Pra a priori nuk do thotë që po u bashkove do të fitosh. Pyetja që shtrohet është tani në 2003. Në rast duke bërë një lloj krahasimi me që jemi në këtë pikë, zoti Islami, sa funksional ishte bashkimi në krahun ekstrem të LSI-s me Partinë Demokratike, se nuk mund të flitet për raport të besimit dhe aty apo jo? Edhe një herë tjetër, do vit ajo të them vetëm një fjali. Domethënë, pyetja që shtrohet është si janë kushtet të 2013-ën në krahasim me 2007-ën. 2007-ën nuk është dëshira ime që them që nuk ka funksionuar. Është fakt, po të merret të dhëna të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve 2005, 2009, 2007, ka një grop në 2007-ën. Pra, ka një sinergji negative në 2007-ën. Ka më pak vota kur janë bashkuar se sa shuma e votave ku kanë qenë të përçara. Ky është fakt. Këtë gjë nuk e them unë, këtë paradoks nuk e them unë, ky është një realitet që duhet shpjeguar. Atëherë pyetja që shtrohet, a do ndodhi prapë në 2013-ën dhe si janë kushtet në 2013-ën? Kushtet në 2013-ën janë më të rënduara se sa që kanë qenë në 2007-ën. Pse? Në 2007-ën vini nga 2005-a dhe përgjegjësi për përçarjen në 2005-ën ishte Fatos Nano, i cili u largua. Periuda ishte shumë e shkurtër dhe zoti Rama hodhi tezën që tani bashkimi është suksesi. Pra, dhe megjithatë prapë nuk funksionoi sepse nuk i kuruan. Tani të vim nga 2007 deri në 2013, në 6 vjet çfarë ka ndodhur? Ka ndodhur 2009-ta përçarja tjetër për shkak të Diramës dhe kryetarit s'ka ndryshuar. Ka ndodhur 21 janari një ngjarje shumë e rëndë, domethënë që zoti Rama erdhi në shesh me videon e korrupsionit të zotit Meta. Ndodhi vrasja, ndodhi bashkimi në gjirin e Larzit, e kështu me radhë, një sër historish, ka një mosbesim midis segmenteve të elektoratit të dy palëve, sepse kjo gjë nuk është korrigjuar, e kështu me radhë të njëjtat probleme. Unë shikoj që në 2013-ën, nga pikpamja e krahasimit me 2007-ën, situata është që koalicionit jetë më pak funksional se 2007-ën. Në qoftë se është më pak funksional, do të thotë që gropa do të jetë akoma më e thellë. Megjithatë, do të flitet për të njëjtat shifra, 71 me 69. Sa qëndrojmë këtu? Tani,
Do shpjegoj atë se më thatë që si funksionoi koalicioni me PD-n, që ishte i ndryshëm nga i me PS-n. Besoj, kjo ishte pyetja. Para koalicioni ishte koalicion politik pas zgjedhor, nuk ishte para zgjedhor dhe në zgjedhje. Pra, dy forcat, kishte njëra kishte 70 vota, tjetra kishte 4 dhe vendosën të bëjnë koalicion. Këtu nuk shtrohet problemi se sa funksional është nga pikpamja elektorale. Ne po bëjmë fjalë për funksionalitetin elektoral. Pra, bashkohen dy forca para zgjedhje dhe se si do të sillen votuesit ndaj këtij bashkimi, është gjë tjetër dhe se si bashkohen dy forca të cilat kanë programe të ndryshme, të dy palët ka shprehur të kënaqur, apo shikojmë edhe zotin Meta dhe zotin Berisha, në momentin që janë ndarë kanë thënë që ne bëjmë një koalicion për stabilitet në vendit, për çështjen e integrimit, marrëveshja ka funksionuar e shumë e rrallë, pavarësisht se në fund, domethënë, u ndanë 2 muaj para, po kjo është çështje që zgjidhet me zgjedhjet e ardhshme. Kështu që praktikisht ata kanë planuar që koalicioni ishte funksional. Po kështu, ka dhe një dhënë tjetër që janë zgjedhjet e 2011-s. Po të shikojmë zgjedhjet e 2011-s, PS plus LSI, ka rrëth 120.000 vota më shumë se sa PS, po aqë vota sa që kanë pasur dhe në 2009. Pra, të regonë që koalicioni ka qenë funksional, pra nuk ka pasur ato probleme që ka pasur midis PS-s dhe LSI-s, nuk kanë qenë ato probleme midis LSI-s dhe PD-s. Pra, ka funksionuar dhe nga pikpamje elektorale më mirë se që ka funksionuar PS-m dhe LSI. Pse? Shumë e qartë. Sepse PS dhe LSI janë dy copëza që janë në konflikt interesi, zoti Rama e do LSI-n vetëm për një sekond sa të marrë pushtetin dhe e shikon si një forcë që kërkon të absorboj, sepse e ka të anës së vetë të majtë, ndërkohë që zoti Berisha e shikon me një interes shumë të madh, sepse duke mbajtur për një kohë sa më gjatë LSI-n, ajo mundet të marrë një pjesë të majtë dhe me pjesë të majtë të qëndrojë në pushtet sa më gjatë. Pra, ka një asimetri totale midis marrëdhënies PS-LSI dhe marrëdhënies LSI-PD, është shumë e qartë. Mirë, një pikë tjetër rëndësishme. Ju më thatë më bëdhen pyetje për 71-69-ën. Meqense mbetemi në të njëjtat shifra. Po, pra, po të merren rezultatet. Sepse flasim për thellim të ndekut dhe nga ana tjetër flasim për të njëjtat shifra. Jo, domethënë ideja është kjo, po të merren rezultatet e 2009-s dhe të përkthehen në votat të koalicioneve aktuale që janë regjistruar në KQZ në 2013-ën, pra sigurisht merren ato rezultate, është i vetmi sondazh i vërtet që kemi nga 2009-ta deri tani, të tjerët janë sondazhe në dimensione më të vogla, me rreth 1000 pyetësor, dhe rezultati del 71-69 në favor të aleancës së djathtë. Pambarësisht se aleanca e majt është 2.29% para në shkallë kombëtare. Kjo vjen për shkak sistemit elektoral. Sistemi elektoral, domethënë, është i tillë që e pranon këtë lloj diskordance, megjithëse mund të kesh vota më shumë në shkallë kombëtare, ti mund të kesh më pak mandate. Nuk është habi, ata që merren me sistemet elektorale e kuptojnë këtë gjë. Pse, çfarë do thotë? Për shembull, me më pak vota në veri, ti mund të marrësh diferencë mandatesh më të madhe se sa me një diferencë votash në jug, dhe kjo bën që ti të kesh dy mandate më shumë. Dhe meqense nga sondazhi rezulton që Hendeku ka qenë 2.49 dhe rezultati ka qenë 71-69 për të djathtën, dhe Hendeku është zvogëluar nga 2.49 në 2%, pra me rreth 7600 vota, atëherë i bie që ky rezultat 71-69 është konsoliduar, bile edhe mundet, por kjo nuk mund të thuhet me siguri sepse duhet parë rezultatin në çdo qarkë, edhe mund të jetë rritur, mund të ketë kaluar edhe 72-68. Lista më të tronditura kandidatë është se këto, pa të thënë që nuk ka patur ndonjëherë në politikën shqiptare, sepse numri, le të themi, protagonistëve të vjetër që kanë mbetur jashtë këtyre listave dhe emrave të njohur është shumë i madh nga të dyja krahët madje. Ky fakt një. Më premtuat që s'do të diskutojmë për listat, me gjithë të jam gati. Jo, unë jam... Unë kam parashikuar para 4 vjetëve këtë që do bënte zoti Rama sot, dhe prandaj kam marrë masa. Që ta bëj pyetjen e saktë. Numri i personaliteteve të njohura të lëna jashtë listave, si nga e majta, si nga e djathta një, dhe cilësia e prurjeve në këto lista dy, si ndikojnë? Po, e keni përmendur edhe në analizën tuaj të këtij sondazhi. E kam përmendur dhe kam thënë këtë gjë. Unë besoj se cilësia e listave në dy aspekte, në aspektin e prurjeve që mund nuk janë ato që duhet të ishtin, dhe largimi i disa personaliteteve do të ndikojnë në rezultatin zgjedhor. Këtë s'mund ta them unë, duhet pritur sondazhi tjetër për të krijuar një ide se sa është ky ndikim, por ka dy fenomene shumë tipike. Fenomen tipik është i zotit Malaj, do më thënë është një fenomen shumë tipik, do më thënë, dhe unë do dali një kandidati pambaru, do të shikojmë se cili do jetë ndikimi
pikërisht i këtij fenomeni tipik. Sa shanse kanë kandidatët e pavarur, qoftë dhe një kandidat si Arben Malaj me mbështetjen e Fatos Nanos? Unë shpresoj sepse në Vlorë ka ndodhur dy fenomene. Ka ndodhur edhe fenomeni tjetër tipik që është kandidimi i zotit Koço Kokdhima. Pra janë të bashkuara dy fenomene të cilat veprojnë në drejtime të kundërta. Pra nëse zoti Malaj, një figurë e blerësuar me vlera të konsiderueshme në Partinë Socialiste, me investim që ka bërë Partia Socialiste te zoti Malaj, por dhe me një investim që ka bërë zoti Malaj në Partinë Socialiste, një figurë që ka marrë pjesë në reformimin e Partisë Socialiste dhe një figurë që ka një histori të gjatë në qeverisjen socialiste 8 vjeçare, por jo vetëm, ta eliminosh sepse thjesht nuk ka qenë në një mendim me kryetarin. Dhe për çfarë nuk ka qenë në një mendim me kryetarin? Sepse njerëzit, si mos unë dëgjoj ca analizë, domethënë të rëndomt që thonë që derisa s'ka qenë me kryetarin, kryetari ka drejtë ta eliminojë, domethënë duken analizat me të vërtetë të rëndomta që nuk janë fare në rezonancë me atë që ndodh në Bashkimin Evropian ose në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk janë fare në rezonancë. Pra zoti Malaj çka ka kritikuar? Zoti Malaj ka kritikuar bojkotin. Bojkotin e ka kritikuar Washingtoni dhe Bruxelles. Pra, nuk është se i ka dalë kundër zoti Malaj, zotit Rama për çështje të debatueshme. Zoti Malaj ka bërë një oponencë qeverisë, një opozitë të vërtetë qeverisë dhe në 97-98% rasteve është, si thua, ka miratuar të gjithë vendimarrjet që ka pasur Partia Socialiste. E dyta, zoti Malaj nuk ka qenë dakord me veprimet radikale të Partisë Socialiste. E treta, zoti Malaj ka qenë pro integrimit, pra ka pasur një qëndrim ndryshe pro integrimit. Pra, zoti Malaj ka mbajtur qëndrime të ndryshme nga ato të kryetarit, ose ka pasur opinione më saktë, nuk është se ka pasur qëndrime, ka pasur vetëm opinione, nuk ka shkuar deri te qëndrimet, pra ka respektuar vendimet e partisë politike, për çështje shumë themelore. Mirë, që të mos bëjmë avokatinë e zotit Malaj dhe asashtu edhe zotit Rama, të ndalemi këtu ku jemi. Do ta them se shumë e rëndësishme, se më pyetët se si do votojnë njerëzit. Pra, zoti Malaj është përjashtuar totalisht pa të drejtë dhe unë besoj që nga listat, jo nga partia, zoti Islami. Po nga listat. Edhe të tjerë u përjashtuan nga listat. Zoti Malaj është rast tipik sepse nuk i është dhënë asnjë lloj mundësie dhe nuk ka asnjë lloj shpjegimi pse është hequr zoti Malaj dhe janë mbajtur disa të tjerë dhe pse është hequr zoti Malaj dhe ka ardhur Koço Kokdhima. Dakor, më bëni një lloj paraleleje me zotin Malaj me zotin Kokdhima. Në rastin e Vlorës zoti Malaj kandidohet si me qënë sistem majoritar, sepse kandidohet për personin, zoti Kokdhima do më thëmë votohet si sigl partia. Po pra, prandaj po them. Si mund bëjmë krasimi në këtë rast? Ja, pra, krasimi është që elektorati Vlonjat, dhe unë besoj shumë në elektorati Vlonjat, dhe do ishte ndoshta rasti i parë në Shqipëri, ku elektorati Vlonjat do jepte një mesazh të gjithë politikës shqiptare, për të reguar ju kryetar partije, mos luani me figurat. Dhe në qoftë se elektorati Vlonjat do vendosi këtë standard, ndoshta do tjetë elektorati i parë në Shqipëri që do të shkojnë në Evropë në kuptimin e këti standardi. Dhe unë do t'i ftoja Vlonjatët të votojnë për Arben Malajn për të treguar se në Vlorë nuk kalon dot një kryetar si zoti Rama duke hequr zotin Malaj, pambarësisht, do më thënë, sepse ne gjithë jemi njerëz real me defektet dhe me meritat tona. Dhe vendoset Koço Kokdhima që s'ka asnjë lidhje me Partinë Socialiste. Mund të kapim edhe një detaj tjetër, që një pjesa më e madhe e partive të Aleancës së të Majtës synojnë gjithmonë elektoratin e Vlorës? Nuk ka rëndësi. Domethënë unë po flas për unë po tisha një në shpërndarjen e votës. Unë po tisha një Vlonjat dhe do shikoja këto dy fenomene thjesht për të dhënë një mesazh. Jo vetëm zotit Rama, por kujdo tjetër në Shqipëri, do thoja do të votoj zotin Malaj, sepse për votimin e zotit Malaj, do të thonë, është më tepër fenomeni Malaj, nuk është çështja e një karrike të deputetit, siç thot zoti Rama. Po pse nuk qen ka rëndësishme një njeriu që ka investuar 20 e sa vjet për të qenë deputet dhe nuk shpjegohet pse këtë karrike e mori zoti Koço Kokdhima, i cili ka një rekord, do të thonë, probleme shumë të mëdha, do të thonë, dhe marrëdhënia është pak vllaun e ka thënë në emision në Klan, është vllami im, ka thënë për zotin Rama, pra ka një sër pikpyetjesh në marrëdhënie me ta, unë nuk po futem, unë gjatë gjithë kësaj fushate ndoshta do merrem, edhe di pse do merrem për një arsye tjetër, sepse Koço Kokdhima është marrë me gazetën e tij shumë me mua gjatë këtyre ditëve me një koncept stalinist, dhe e di pse arsye shumë e thjeshtë. Kur unë jam nisur për Francë, Koço Kokdhimin e kam pasur student në matematikë. Dhe ka qenë një student i leqar dhe i kam vënë 4 dhe me sa duket për shkak kompleksi inferioriteti
ka një natin e vjetër. Por unë do t'ja tregoj. Janë gjëra shumë vogla këto zoti Islam e po përfshir deri në politikë. Jo, Koço Kokdhima është një natçi i vogël, po ta them unë. Dhe vazhdon, përdor tema çdo ditë me zi gjendrasin të vendosë emrin tim tradhtar, ka votuar për Sali Berishën e kështu me radhë. Koncept stalinist. Është e drejta ime të votoj se si dua unë me bindjen time, aq më tepër që unë kam votuar në përputhje totale me bindjen time, mbasi jam përjashtuar nga Partia Socialiste, i jam përjashtuar nga zoti Rama, i cili bën xhiro në blok me zotin Koço Kokdhima dhe jep këshilla se si të përjashtohem unë nga Partia Socialiste. Kjo është e vërtetë. Por nga ana tjetër pas përjashtimit dhe pas votës suaj zoti Islami ju jeni pjesë e listës së Partisë Demokratike. Kjo është e drejta. Ka drejt zoti Kokdhima ta shfrytëzoj këtë të tjerë? Për çfarë ta shfrytëzoj? Për çfarë? Për tradhti. Ju të pak të mëse për dorit të fjallë. Po them, me që më fjala, citua, me që më citua, me që më citua, me që më citua, Kokdhima që e ka thënë një gjithë të tjilë. Po, e ka thënë në gazetën e ti, fjala tradhti është term stalinist. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, 250 senator dhe kandidat për president kanë ndryshuar partinë politike, ndërcit Reagani, ndërcit Giuliani, Hillary Clinton, në Evropë Churchill e kështu me radhë. E menduat sepse idenë të dilit i pavarur zoti Islami, si kurse bëri zoti Mala? Jo, nuk e kam menduar, sepse që ditë në parë e dija që do të binte Koço Kokdhima në Partinë Socialiste, e dija që ditë në parë që kam marrë këtë vendim, dhe e dija që këtu do të arrinte, dhe prandaj testova, qëfar testova? Testova kush i blerëson blerat e mia. Unë kisha 22 vjetë në Partinë Socialiste, dhe blerat e mia i shpërdoroj dhe i hodhi zoti Rama dhe i blesoj dikush tjetër, zoti Berisha. Mbas më përjashtuan, sepse nuk i blerësuan blerat e mia, nuk i desh blerat e mia, nuk i desh vota ime, ja kam thënë atko, mos kujtoni se keni luksin të humni një vot në opozitë, se mund vidita që do ju duhet, nuk na duhet vota, nuk na duhet eksperienca tënde, nuk na duhet kontributit. Në regull, s'ka problem, qëndrova i pambarur një vit e gjys, mbasi qëndrova i pambarur një vit e gjys, natyrisht unë do i bindesha bindestime, do dëgjoja bindestime se s'kisha më asiloj disiplinë e partije, dhe qëfar bënë, ndryshe nga zoti Berisha, këta erdhën më kërcënuan, që u desht zyrtari lartë Amerikan të thotë, mos e kërcënoni për votën zotin Islami, sepse e para është i pambarur, po edhe si u mos ishte i pambarur, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, asnjë nuk kërcënohet më për njërës e si voton. Dhe treta, më sodhën në shpi, njërës ku kërcënuan familjen, shqetsuan lagje dhe banorët, shkelen ligjën e shumë e radhë. Dhe prapë zoti Rama me zotin Koço Kokdhima duke bërë gjirë në blok, tregonin që kjo nuk është një gjë, kjo është një gjë e zakonshme, ndërkohë që i gjithë kjo organizim, dhe nuk u distancuon që limisht e bëra për të distancuar, tha, unë nuk distancuon, tha, sepse kjo gjë ndodhe në Amerikë, në Amerikë nuk ndodhe kjo, ja tha zyrtari, pa kundështoj dhe zyrtari në lartë Amerikanë, për këtë qështje që është delikate, dhe kjo është e lidhur me konceptin stalinist të mandat deputetin, kurse standarti evropian, asaj që quhet mandati sovran, në momenti që deputeti e merë, i bindet vetëm ndërgjegjes tij, nuk i bindet as urdhit partisë, as urdhit kryetarit, absolutisht asnjë lloj urdhi. Dhe ata nuk e dinë ose bëjnë sikur nuk e dinë, dhe kjo është fatkeqësi e madhe për këtë vend, për një njerëz që zoti Mur tha, jam i shqetësuar, por dhe i zgënjur, pa është i zgënjur se unë kur e takova i thash, mua më vjen keq dhe ndjej keqardhje që këtë gjë e ka organizuar ai që është kandidati për kryeministër i Shqipërisë. Dhe ai me të vërtetë ishte i zgënjur nga kjo gjë. Po sigurisht ishte i zgënjur. E kemi ndjekur zoti Islami. Dhe unë isha shumë i lumtur që pata dhe mbështetje. Edhe përgjigjen e pyetjes që ju bëra pak më parë për ta mbyllur këtë bisedë, cilësia e listave. Duke bërë ndoshta edhe një lloj ballafaqimi. Cilësia e listave do thoja që Partia Socialiste për fatin e keq vazhdon e para është bërë në mënyrë jo transparente dhe e dyta vazhdon të ketë në listat e Partisë Socialiste shumë element klientelist dhe njerëz që nuk kanë lidhje me politikën. Nuk duhet të them më shumë se kaq, me fjalë, sepse njerëzit dhe publiku e kanë shumë qartë, qoftë në shkallë kombëtare, qoftë në çdo qarkë, kanë shumë qartë se cilët janë personazhet që janë në listat e Partisë Socialiste dhe kjo është për të ardhur keq. Partia Socialiste para 3 vjetësh kam shkruar një artikull, po kthehet në një parti që ka një krizë të madhe identiteti midis atyre që përfaqësojnë dhe ndjej keqardhje për socialistët që në elitën e tyre ose në parlamentin e tyre nuk ka njerëz që e përfaqësojnë. Kjo quhet ndryshe elita kaviar, për të mos thënë pak më shumë se kaq. Pra është një elitë, Partia Socialiste ka deri tani ka 8 më të pasurit në parlamentin shqiptar, ndërkohë që është forcë majtë dhe normalisht në të gjitha vendet votohet nga votues
të nivelit urët dhe të mesëm nga pikpamja e standardit të jetës, ndërkohë që ka në elitën e saj të pasur dhe këta të pasur çfarë janë, janë personazhe që janë marrë me biznes ndërtimi, gjatë kohës që Zoti Rama ka qenë kryetari i Bashkisë Tiranës dhe gjithë këtë pasurie kanë ngritur gjatë gjithë kësaj periudhe, pra janë pjesë e klientelës së Zotit Rama. Dhe kjo ka qenë një nga kritikat e mia kryesore dhe natyrisht do vi dita, socialistët do ndërgjegjësohen që në krye të tyre nuk kanë më një parti e cila i përfaqëson, pra janë në një krizë identiteti. Dhe kjo ka qenë edhe një nga arsyet tjera, domethënë që unë do ndjehesha keq në një parti që nuk ishte partia të cilën unë e kisha konceptuar në 91-shin, kur ishte partia më e vjetër që duhej reformuar, por rezulton një parti mbas disa vjetësh që është në krizë identiteti dhe për më tepër një parti që është për bllokim në procesin e integrimit, voton kundër, një parti e cila nuk vlerëson meritat, kapacitetet dhe kontributet e antarëve të saj. Unë jam një njerëz që jam me dy doktorata, me doktorat në Francë dhe në Gjermani dhe kam lënë punësime në Gjermani, Francë, Kanada e kështu me radhë, kam marrë të kontriboj në Shqipëri, i bindur se do të jap kontributin tim dhe unë nuk mund të ri në rrjeshtin e Zotit Rama, i cili kërkon vetëm klientelist. E treta, përveç kësaj, mbasim përjashton dhe më kërcënon për punën e botës. Pra, unë shikoj që nga pikpamja e vlerave, nga pikpamja e respektimit meritave, nga pikpamja e veprimit të Partisë Socialiste, kjo më nuk është një parti që mua më tërheq dhe jam i bindur, në qofë se Zoti Malaj dhe këtu respektoj të gjithë opinionin dhe analizën e ti, dhe më thënë, ka një shpresë, unë jam skeptik, Partia Socialiste është një trajektore që është pakthim në rrugë gabuar. Faleminderit, Zoti Islami. Faleminderit për ftesën.